Bora Zemani është një personazh mjaft I njohur për publikun shqiptar. Çdo postim që ajo bën, kthehet më njëherë në lajm. Së fundmi, ajo ka paralajmëruar një emision të ri. Në urimin që I dha ndjekësit për projektin që po sill, kishte edhe disa pyetje mjaft pikante. Një ndër to ishte se a do të aftoj Beatrix Ramosa në emisionin e parë. Ky koment u pëlqyen nga më shumë se 120 persona. Por besoni se do të aftoj në të vërtet, e po na mbetet vetëm të presim. Dhe këtë gjë do të zbuloj vetëm se koha. Ju kujtojmë se Beatrix Ramosaj pati një lidhje me partnerin aktual të Bora Zemanit, Donaldin. Lidhje cila zgjati shumë pak dhe pas përfundimit të shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Donaldi u nda dhe u ribashkua me Borën.